Mirë, ne nuk do të shkputemi nga kjo atmosferë, pasi do zhvendosemi në Tiranë, aty ku është gazetarja Albana Ago dhe Albana, përshëndetja, po festojnë në Tiranë këto momente. Përshëndetje, siç mund ta dëgjoni edhe vetë, në Tiranë po festohet, atmosferë mjaft festive për gjatë bulevardit të shkurtër të kombit që është edhe njëherë segmenti kryesor i festimeve. Pas shpinës time është vendosur një skenë e lëvizshme, e cila do të lëviz gjatë kësaj dite për gjatë bulevardit të shkurtër të kombit dhe do të performojnë artistë të njohur të skenës shqiptare. I ka nisur performanca sot, këngëtare e njohur e muzikës popullore Valbona Mema, dhe mund ta shikoni që ka krijuar mjaft atmosferë. Tura këngët popullore mbeten gjithmonë të pëlqyera për publikun dhe një pjesë e mirë e njerëzve të cilët kanë zgjedhur të festojnë sot në eventet e organizuara nga bashkia kryesisht për gjatë bulevardit të shkurtër të kombit, janë dalur pikërisht përpara kësaj skene televizive. Ndërkohë, kanë nisur aktivitetet rreth orës 10 që nga sheshi Skënderbej dhe deri në kryqëzimin e presidencës, pra për gjatë gjithë bulevardit të shkurtër të kombit. Janë vendosur disa skena, në fakt njëra prej skenave është në Parkun Rinia, një skenë tjetër është përpara instalacionit Rea, dhe ndërkohë është edhe kjo skenë e lëvizshme, e cila momentalisht ndodhet në këtë pikë krye të bulevardit të shkurtër të kombit, por që do të përshkojë gjithë bulevardin. Gjithashtu në sheshin Skënderbej është vendosur një ekspozitë automjetesh, duke nisur nga automjetet retro dhe nga automjetet e ushtrisë, të motorat Harley, motorat Vespa. Po ashtu për gjatë bulevardit të shkurtër të kombit zhvillohen tër aktivitetesh sportive. Është çelur edhe panairi i zetarisë dhe produkteve agroushqimore. Zona të ndryshme të vendit kanë sjell produktet e tyre, pra të cilat mund të degustohen, jo vetëm pra të tregtohen, por edhe të degustojnë. Është një festë e vërtet në Tiranë, ndërkohë që vërtet bulevardi të shkurtër të kombit është arteria kryesore ku festohen, por festa edhe në zonat e tjera, në pazarin e ri apo në parkun e liçenit artificial. Është pak i vështirë komunikimi me studio në këtë moment, edhe për shkak të muzikës së lartë dhe afërsisë që ne kemi me të. Shumë për të detaje, do lidhemi sërish në vazhdim.